Zejtarët kanë tashmë një ligj të ri. Pas miratimit të ligjit në parlament, prezantimit ju bën në pedonale në Shkodrës, ku ministri i mirëqenie sociale Blendi Klosi mblolli zejtarë dhe përfaqësues të institucioneve për të diskutuar mbi përparësitë që ligji parashikon për zejtarët. Luan Bregazi, përfaqësues i Business Albania, tha se nëpërmjet këtij ligji zejtarët përfitojnë taksa zero në disa periudha të vitit. Do ketë periudha që do jenë pa taksa, do ketë periudha që do të jenë të punësuarit, do të nxiten, do të stimulohen nga shteti, derisa artizanët të gjithë Shqipërisë të kenë mundësi që të ecin me këmbët e tyre. Do të kenë komisione, do të certifikohen profesionet, deri tani kanë qenë të paqertifikuara. Dhe sigurisht do ta lidhi më mirë me biznesin për të krijuar atë që quhet sistemi dual. Ministri i Mirëqenies Sociale Blendi Klosi tha se ky ligj ishte i nevojshëm pasi zejtarët më herët kanë qenë në një ullë kryq mes pushtetit lokal dhe atij qendror. Miratimi i këtij ligji ndan përgjithësitë e institucioneve. Një komunitet i cili shpesh gjendet nën presionin e institucioneve qendrore dhe lokale për tregun e tyre, për mënyrën se si e marketojnë produktet, dhe ligji kombëtar, ligji i dhomës zeve, këtë ka dhe si qëllim, që në zonat si kjo zonë në cilën ne zhvillojmë të aktivitet, pra zona të pikave realisht të rëndësishme turizmit shqiptar, dhe qëndrat e trashëgimisë kulturore, në bazë të ligjit ze do të lejojnë të traktojnë vetëm produktet e këtij komuniteti. Pra dhoma e zeve, dhoma kombëtare e zeve, po dhe dhoma e zeve të Shkodrës do të interesohet dhe së bashku me institucionet qendrore dhe lokale do të realizojnë që produktet e tyre të jenë të vetmet produkte që traktohen në zonat e forta të turizmit shkodran. Në këtë diskutim mori pjesë edhe dhoma kombëtare e zeve në Gjermani, e cila është marrë si shembull nga shteti ynë në implementimin e këtij ligji.